Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në një tjetër video në kanalin tim. Unë kam vendosur jashtëna në gjumë edhe u bëra gati, sepse kemi diell, është koha shumë e mirë, edhe kam vendosur që të dali. Të shohim se ku do vemi, mendoj që të shkoj pak tek një dyqan që ka gjëra për shtëpi, për ndonjë filxhan tani që ka ardhur edhe koha e Shën Valentinit, por të shohim. Fillimisht do dalim dhe do shohim se ku do vemi. Por meqense flinte djali, unë u bëra gati, thjesht u leva dhe bëra këtë rutinën, rregullova edhe pak flokët dhe pastaj do vishem edhe kur të çohet jashtëna do bëj jashtëna gati dhe të ikim. Mos të vonohemi shumë se i kemi kohën të limituar nga që Ajla vjen shpejt nga kopshti. Ju hapa që tani, që fillimisht të bëja hapjen, sepse pastaj kur të zgjohet ai ne do nxitojmë edhe ashtu ngelet, pa u bërë hapja fare, bëhet më vonë. Kështu që po. Dje më kanë ardhur 2 pako, 2 porosi që kam bërë online, meqense unë nuk kisha mundësi që të ikja përsëri në Pire dhe në Athinë që të bëja blerje me ulje, porosita shumë pak gjëra, nuk e di pse, por dikur online blija shumë fare, ndërsa tani shoh shumë i gjërat dhe blej shumë pak gjëra, se jam e pasigur nga që nuk i shikoj live. Kështu që kam bler në Stradivarius 2 gjëra këtu. Kam bler pantallona që janë kështu, ne dikur i thoshim 3 çerekshe këto pantallonat, që janë poshtë gjurit, vjet kanë qenë shumë në modë, edhe një parë që kam bler në Temu, që janë goxha të mira dhe si material, janë njësoj si këto që blejmë këtu në këto dyqanet. Edhe kështu që vendosa të blej prap që t'i vesh përsëri këtë vit, sepse më pëlqenin shumë se si më rrinin, ndjesha shumë mirë me to. Kështu që kam marrë këto, shumë të bukura dhe ngjyrën e kanë shumë të bukur për më vonë që do filloj të ngrohet koha. Edhe kam marrë dhe një palë tjera që nga ngjyra ka shumë pak diferencë. Janë gati nga ngjyra njësoj, e shikoni? Thjesht kjo ka këto vijat, kjo nuk i kanë, edhe janë dhe më të shkurtra këto. Këto duhet të jenë shumë pak mbi gjumë. Si gjithmonë me shtrat të gjatë, sepse sado që të dalë moda me sado që të dalë moda me shtrat të shkurtër apo ngjajnë shumë bukur të vajzat tjera, unë nuk i vesh dot. Numrin 34 dhe tjetër nuk kanë çmim, diku tek njërën 8, njërën 9 euro, ishin me shumë ofertë. Edhe ja super vlenin, sepse më vonë do vend diku tek 25, 30 vend këto. Tjetër kam marrë në Bershka. Në Bershka kishte shumë oferta për fustanet, shumë, edhe zgjodha 3, sepse për në verë gjithmonë. Unë tani në dimër gjithmonë blej për në verë dhe në verë blej gjithmonë për në dimër. Kështu që po va tregoj. Hoqa qeset mos të bëj zhurmë që mos të zgjohet të fler dhe pak. I pari është ky i bardhi. Nuk e di, është i të i dukshëm, duket dora, por besoj se do i vesh me ato shorts të shkurtra që të ndihem mirë, sepse kështu nuk e vesh dot. Më pëlqeu shumë prerja, unë zakonisht të shkurtër nuk para vesh, më pëlqejnë më shumë të gjatët, ndihem e sigurt, por më pëlqeu edhe ky, kështu që i mirë, i lezetshëm është, po ta vesh me ato shorts të bardha ose ngjyrë nude të shohim, do të ngjaj shumë bukur, po besoj se me nude ngjajnë më mirë. Tjetër kam guxuar me ngjyra, edhe ngjyrën e bardhë kam guxuar sepse unë nuk para vesh, nuk më shkon, më shumë jam tek ngjyrat e zezat edhe të errta. Por thash, duke u rritur edhe do dhe të guxosh nga një çik, kështu që kam marrë me lule.
Kam marrë një fustan të gjatë, shumë i bukur dhe ky ka një prerje fantastike këtu, më pëlqen shumë, edhe është i gjatë deri tek fundi këmbëve besoj, nuk i kam provuar. I lezetshëm dhe ky më pëlqen, ka tekorizi këtë pjesën pak të hapur edhe këtë që bëhet si fjongo. Nga çmimi pastaj, këtu i kanë hequr çmimet, por diku tek 70 euro i ka marrë. Çmimi fillestar ka qenë 25,99. Kështu që këto ulje tani janë super vlenjë për këto fustanet, për këto gjëra, sepse janë shumë lirë. Po 7,99 e ka marrë, se pas 7 këtu. Kështu që 7,99 në krahasim me 25,99 super vlenjë. I njëjti model, por ngjyra ndryshe edhe lulja është ndryshme, është ky këtu, i cili më pëlqen më shumë dhe e di që sepse ka lulen e verdhë dhe e verdha më shkon shumë. Ky do të më pëlqej akoma më shumë dhe besoj se do ta vesh shumë. Marrë këtu te makina me jasona, se është dje kemi qenë pak tek Lidli, sepse kishin dalë disa gjëra për makinën dhe vajta e mora. Ka marrë këtë për te xhami para që kundra diellit. Presin shkoj pak jasona se mos ka lëviz ndonjë gjë që rrezikon. Ka marrë këtë valizën e vogël si quhet, për tek bagazhi që kur marrë ushqime gjëra ti fut këtu ti ke me sistem. Që mos më bën rrëmuj. Këtë do e mirja edhe tek Temu, po me qenë se e gjeta atje e mora atje. Dhe arsyeja kryesore pse kam vajtur atje janë këto. Veshjet për vendin e parë, tek fëmijët e mi vendosin çarçaf që mos na i prishin. Kishte edhe për të gjithë, po s'ishte materiali mirë, kështu që morëm këto që janë të mira, të plota, dhe kemi marrë 2. Tani unë këto do vendos. Tani me këto do merrem, do i vendos këto në përvende, se dhe pak do që të vi Ajla. E bërëm dhe drekën për ne të 3. Fëmijëve ju kam bërë makarona të jasonas me gjithë djath, edhe Ajlës ja kam vendosur aty që ta haj. Për vete bëra këtë sallatën. Dhe do bëj edhe një omlet për vete në ves, por do unë njëherë jasonan që të haj, edhe pastaj do ta bëj, edhe do ham. Kjo është dreka jonë për sot. Mi mëngjesi nga dita tjetër. Në fakt nuk është mëngjes, por është diku te ora 11. Po tani pata mundësinë t'u hapja, sepse më është ngrindur djali. Nuk është se ka bërë ndonjë gjumë, kush e di se çfarë gjumin e parë. Edhe kur u zgjua filloi me grindje, hëngri pak, i bëra një omelet edhe atë hëngri. Dhe kështu, pastaj filloi të grindej, unë vendosa të bëja edhe disa ushtrime, se nuk më kapi koha kur flinte ai, ka fletur diku te 10 minuta, kështu që sa të besha gati unë dhe të gjitha, ai u zgjua. Edhe thash t'i bëja këtu bashkë me të, por vetëm 15 minuta bëra ushtrime si ditë e parë, dhe nuk bëra më se filloi të grindej shumë, filloi të qante, të bënte dhe i lash. Mendova që të filloja ca ushtrime jo për të dobësuar, jam bollë dobët, por thjesht që të lëviz edhe ta bëjmë edhe si mënyrë jetese këtë. Unë gjithmonë kam qenë, kështu që kam patur shumë qejf, kam bërë gjithmonë vrap, kam bërë ushtrime në shtëpi gjithmonë, kam dhe këtë këtu që bëj vrap. Kam bërë diku deri tek muaji 4 ecje tek kjo, po pak më shumë se ecjet, me thënë ndonjë vrap të madh, po shumë pak. Kështu që më pëlqen ta bëj këtë gjë, por nuk kam patur këto kohë me fëmijët, jam pak e ngarkuar, dhe thash tani që është rritur jasona flet dhe pak më mirë, të filloja. Por
15 minuta. Nuk as jam djersitur, as jam përse 15 minuta nuk i kam gjë, nga që ju thash jam mësuar me këto dhe nuk e kam problem 15 minuta. Por s'ka problem, tani nuk se do filloj përsëri, unë pastrova, rregullova, këtu i bëra të gjitha dhe po. Kështu kaloi dhe dita sot, ndryshe nga dje që ishte më i qetë, fleti gjumë mirë, dolëm xhiro të gjitha, sot jo mirë, por s'ka problem. Na erdhi edhe posta, na ka ardhur një pako. Kisha bler në Vinted një çantë, më ka pëlqyer shumë edhe është çantë për verën, e kam këtu se e kam hapur. Është kjo çanta këtu, prej kashte, është nga firma Propolis, e kishte, po, edhe më pëlqeu si çantë sepse ajo vajza e kishte përdorur shumë pak, ishte gati e re, edhe shumë lirë si e ka marrë diku te 8 euro, edhe më pëlqeu shumë se ka këtë rripin e ka fix, shikon, nuk rrëshket. Edhe imagjinoni këtë me fustan të gjatë, me fustanet të gjata, që kam goxha, edhe besoj se do blej prape, po të gjej për shembull me etiketë në Vinted dhe mund të marr sepse më pëlqejnë, edhe me sandale ngjyrë kafe do të jetë super. Është ditë tjetër dhe duhet të jetë diku te ora 2. Nuk ju kam hapur fare sot sepse ka qenë ditë me shi, edhe kam nxituar, kam vajtur pak në pazar, kam marrë disa gjëra sepse ishte goxha kohë keqe. Jasona e lash me vjerrën këtu, kështu që po erdha, gatova për fëmijët. Tani do filloj të bëj disa receta të reja që i kam parë në Pinterest edhe në Instagram, kështu që thash pse mos ju hapja dhe ti bëjmë bashk. Uroj që këtë radhë të dalë diçka e hajrit. Receta e parë është të bëj nga ato makaronat e vogla që quhen kritaraq, që janë afërsisht si supa, po pakës më të mëdha. Ato do të bëj, kam parë një recetë shumë interesante me domate, edhe atë do bëj fillimisht. Pastaj në tenxherën tjetër kam zier fjerza dhe do të bëj qofte me fjerza. I kam zier fjerzat, por po i lë të ftohen pak dhe këto do bëjmë, besoj se për nga darka. Fillimisht do t'ju jap fëmijëve snack. U kam bërë dardh edhe mollë. Fillimisht do na duhen këto tomatet, do t'i skuqim pak në pak vaj ulliri. Do t'i lëm të zbuten këto dhe pastaj do filloj me hapat të tjerë. Deri tani nuk kam filmuar gjë se kam patur jasona në dorë, edhe i kam hedhur këtë, pastaj kam hedhur këto kritaraqet. Dhe tani do fillojmë me rigonin me ujin. Pastaj krip edhe po të duan ndonjëherë tjetër. Ky është dhe rezultati, nuk e shiva dot të pjatë gjupë pak pis sepse qau jasona, por ja si duken vërtet të mira, edhe po, tani do përpiqem të ha me fëmijët këtu. Mbas gatimit të parë, u ula, u qetësova pak, edhe tani do filloj të bëj këto qoftet me fjerza. I kam zier fjerzat, i kam zier me 2 karrota, me 1 kokë kërqep dhe me një patate, një kokë patate pak të madhe. Kështu që tani do filloj, do t'u xhiroj edhe uroj që të më dalin të mira, mos të dështoj edhe te ky vlogu. I bëra dhe qoftet, këto janë të furrës që i poqa dhe këto janë që i skuqa, sepse po shikoja në 2 mënyra që dhe i skuqni. Këto të furrës janë bërë goxha të mira. Duhet të hedhësh çik vaj ulliri në tjetë furra kur piqeshin, se pastaj beheshin shumë të thata. Këto, ndërsa këto që skuqen nuk më pëlqejnë sepse këto shkoqen kur i merr. Nuk janë shumë të mira, kështu që edhe janë me shumë vaj, kështu që unë bëra shumë pak sa për provë,
por nuk më pëlqyen. Kështu që këto janë goxha të mira me kos ose me salcë kosi ose me tzatziki. Janë fantastike. Fëmijët nuk se mi pëlqyen shumë, nuk asnjëri as tjetri, hajla as fjerzat nuk i ha. Kështu që e prisja dhe po, këto ishin dhe qoftet e famshme. Nuk e di po do t'i bëj më, nuk e di. Shumë rëmujme është bërë kuzhina tani, shumë men, kështu që kam shumë punë tani para. Dhe do t'ju tregoj dhe diçka tjetër dhe pastaj do ta mbyll këtë vlog sepse u zgjat goxha. Më ka ardhur një pako nga Vinted që e kam bler. Janë këto dy mini kornizat, nuk janë në njëjta ngjyrë, por më pëlqyen edhe po janë super të bukura. Kështu që nuk më i mend çmimin, diku te 3 euro i kam marrë të dyja. Dhe po, këtë vit kemi ndërmend që të bëjmë dhe dhomën e fëmijëve që të flenë të dy atje. Edhe kështu që po mbledh kështu, po blej gjëra avash avash për dekore për kështu dhe po mendoj këto të dyja. Kam bler edhe dy gjëra, edhe dy të tjera korniza, por ato i kam vendosur diku që mos më preken fëmijët. Edhe kështu. I erdhi fundi dhe këtij vlogu, fëmijët nuk do më lënë më të flasa po të ashu dhe kam dhe shumë punë këtu për të larë enët e për të pastruar gjithë vendin, gjithë kuzhinën, është bërë shumë rëmujë. Kështu që mos harroni që të bëni subscribe sepse më ndihmoni shumë edhe ne do të shihemi në vlogje të tjera. Mirupafshim.